Horoskopi ditore premte 19 qershor 2026. Dashi. Influenca e planetëve do të jetë pozitive për të dashuruarit. Bashkëpunimi do të jetë i mirë dhe nuk do të keni as më të voglin problem. Ata që ende nuk janë martuar duhet ta marrin këtë vendim. Beqarët duhet të tregohen më të hapur nëse duan të krijojnë një lidhje. Dilni dhe në përtakime. Ditë e mirë edhe për financat. Do e dini mirë se sa të shpenzoni që të mos trondisni buxhetin tuaj. Demi. Në çift mosmarrveshjet dhe konfliktet do të jenë të shumta. Asnjëri nuk do të bëjë atë që thot tjetri dhe secili do të kërkojë të jetë dominues. Beqarët do të kenë takime të cilat mund t'i çojnë veçse në aventura afatshkurtra. Mendohuni mirë përpara se të hidhni hapat. Në planin financiar ka ardhur koha të luftoni për të ruajtur stabilitetin. Mund t'ja dilni edhe duke shpenzuar më pak. Binjakët. Pritet një ditë e zjarrt kjo e sotmja për çiftet. Nuk do të mungojnë asnjë moment puthje dhe përkëdheljet nga të dyja palët. Në mbrëmje pasioni do të rindizet dhe do të ndiheni si mbire. Beqarët do të joshin pafund dhe do të hedhin hapat e parë drejt fillimit të një lidhje. Edhe pse do të keni probleme financiare, duhet të keni kurajen për t'i përballuar ato. Mund t'ja dilni mban. Gaforia. Në qellin tuaj të dashurisë do të ketë trubullira gjatë kësaj dite. Keqkuptimet do të jenë të mëdha, kështu që matuni mirë përpara se të flisni. Beqarët do t'i mahnisin të gjithë me pamjen e tyre. Do e keni të lehtë të bëni për veten cilido që do t'ju pëlqejë. Shfrytëzojeni ditën. Yjet do të jenë ata që do të mbrojnë financat tuaja. Edhe pse do t'ju duhet të bëni edhe disa shpenzime, ato do të jenë të qëndrueshme. Luani. Ambienti në çift nuk do të jetë ashtu si ju e prisnit sot dhe do të ketë goxha konflikte. Mundohuni të tregoheni më të kuptueshëm dhe toleroni. Mos kërkoni të dalë gjithmonë e juaja. Beqarët do të kërkojnë pafund një person interesant, por nuk do ta gjejnë. Të ardhurat do të fillojnë të përmirësohen ndjeshëm dhe do të ndiheni më të qetë në këtë plan. Virgjëresha. Marrëdhënia me partnerin do të thellohet edhe më tepër gjatë kësaj dite sot. Do të tregoheni më të kuptueshëm me atë që keni në krah dhe do t'i shprehni në çdo moment atë që ndjeni. Një pjesë e beqarëve do të nisin një histori dashurie të bazuar në besim reciprok dhe pavarësinë. Një hyrje vogël parash mund t'ju përmirësojë buxhetin tuaj. Ruajeni këtë ekuilibër duke mos shpenzuar shumë. Peshorja. Dashuria për çifte do të shkojë shumë mirë. Në mbrëmje partneri do t'ju përgatisë surpriza të këndshme dhe do t'ju duket vetja si në ëndër. Shfrytëzojeni këto momente. Beqarët nuk duhet të ndërmarrin iniciativa për të krijuar lidhje. Nuk ka ardhur ende momenti. Situata financiare do të fillojë të përmirësohet dal nga dal. Më në fund do të keni mundësi të shpenzoni më tepër. Akrepi. Ditë e bukur dhe plot diell për jetën në çift. Do t'ja kaloni mirë me partnerin dhe do t'i shprehni më tepër ato që ndjeni. Ata që kanë pasur debate do t'i pranojnë edhe gabimet e tyre. Beqarëve do t'u pëlqejë dikush që nuk është i lirë. Mos vazhdoni të mendoni për të, sepse do të jeni ju ai që do të vuani. Tregohuni më të kthjellët në planin financiar dhe mundohuni t'i zgjidhni vetë problemet tuaja. Shigjetari. Lidhja me partnerin do të ftohet gjatë kësaj dite. Bëni përpjekjet e nevojshme në mënyrë që të mos lindin mosmarrveshje me të. Beqarët nuk do të tërhiqen as pak nga aventurat kalimtare, por do të kërkojnë një lidhje serioze me një të ardhme. Përfitoni nga ftesat dhe njihuni me persona të shumt. Financat do t'ju tronditen pak. Mos bëni gabim të kërkoni hua tek miqt. Britsjapi. Bashkëpunimi me partnerin do të përforcohet gjatë kësaj dite. Do t'i zgjidhni dhe problemet që keni pasur dhe më në fund do të ndiheni të qetë. Beqarët do të bëjnë një takim vendimtar gjatë kësaj dite dhe ardhmja e tyre do të ndryshojë shumë shpejt. Sektori financave do të jetë më i stabilizuar. Problemet që keni pasur më parë do t'i zgjidhni dhe do të shpenzoni pak më tepër. Ujori. Ka rrezik që në jetën tuaj në çift të rilind tensioni gjatë kësaj dite. Do e teproni me xhelozinë dhe kjo do të sjellë debate të mëdha. Planetët do t'i ndihmojnë beqarët të gjejnë personin e duhur. Takimet do të jenë të mrekullueshme dhe mjaft emocionuese. Tregohuni më të kujdesshëm me shpenzimet tuaja gjatë kësaj dite. Nëse i menaxhoni ato si duhet,
çdo gjë do të shkojë mirë. Peshqit, ditë e favorshme për të bërë projekte në çift. Gjeni më tepër kohë për t'ia përkushtuar partnerit tuaj, sepse keni disa kohë që e keni lënë pas dore. Beqarët do të kenë takimin më të bukur që mund të kishin menduar. Shfrytëzojeni ditën dhe bëjni sy të katër. Financat nuk do të jenë të këqija dhe do të keni mundësi të shpenzoni pak më tepër. Gjithsesi, mos e teproni në asnjë moment.